Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani shpall dekret për shpërndarjen e kuvendit. Ky vendim vjen pas dështimit të deputetëve për të zgjedhur presidentin e ri, një seancë që sipas Osmanit mund të ishte shmangur. Osmani tha se kjo situatë ka qenë plotësisht e evitueshme. E ajo tha se është fatkeqësi që përfaqësuesit nuk zgjodhen interesin e popullit, duke kritikuar mungesën e përgjegjësisë politike. Ndërsa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku përshëndeti vendimin e presidentes, duke cilësuar si një veprim në mbrojtje të rendit kushtetues dhe gatishmëri për zgjedhje të reja demokratike. E nga ana tjetër, këshilltari i kryeministrit Jeton Zulfaj thotë se lëvizja vendosje ka respektuar kushtetutën dhe ka ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm për zgjedhjen e presidentit. Ndërkohë, opozita është akuzuar për bojkot të procedurave institucionale, duke vonuar procesin dhe duke penguar zgjedhjen e kreut të shtetit. Për këtë edhe për informacione tjera qëndroni në telegrafi.com.